Tutje, pra, ne kemi një qeveri u deklarua edhe Zonja Gërvalla është deklaruar edhe presidenti e vendit, pra se nuk mund të bëjnë kompromise duke cënuar interesin e shtetit gjithmonë në kontekst të themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ne kemi problem do të thot me qeverinë se si pas mendimit tim nuk është duke bërë politikë realiste. Politika realiste në kupton që ne jemi një shtet i ri i cili nuk mund të vëmë kushte Bashkisë Evropiane, Këshillit të Evropës. Po, por bes, e kështu por, a rrezikon ideja është sepse interpretimi është sepse kjo ose ky antarësim potencialisht do të mund të përbënte një konsekuencë e cila do të shkatron të themi kështu. Absolutisht jo, do të thotë kjo letër edhe pramë e pashtu një letër tjetër, po. E konsideroj se është një letër diletanteste, e cila pushtetet shtetërore janë të ndarë të ne, por duhet të bashkëpunojnë për çështje të mëdha, kombëtare dhe kapitale. Me pa marrë vesh me presidentin ose qeverinë. Po, qështja... a mund të vlej kjo ofertë jo. Në hapat pasues, pra që Kosova të ofrojë jo. Bërjen e një draft statuti, pavarësisht që ka një propozim konkret. Kosova, si pas mendimit tim, ka për detyrë, qeveria, ka për detyrë ligjore dhe kushtetuese të zbatoj vendimet e veta. Kur i zbaton, nuk e di, por sa më shpejt të zbaton ato është më mirë për Kosovën. Këto letra, mundën me qenë letra politike, të natyres politike, por nuk kanë me pas asë një efekt, se vendimarja në kushtë të ne. Ne jemi elementi i cili po mundohemi që të arrim dhe qëllime fundamentale që Kosova të integrohet. Kjo është, politika duhet tjetë realiste, ose real politikë. Po për tani pombesim në një interpretim se dokumentet që janë prezentuar Kosovës, pra paga shumë tani po cilësohen si propozime, ose jo krejt valide për qenë pra të themi kështu të plota për ti avancuar. Pas mendimit tim, kjo letra mbrëmshit edhe kjo letër për mua është jo serioze, për ndryshe nëse është dashur të shkruaj dikush një letër, të bëjë një apel, është dashur ministri për shtetin lokal, të ke fundi se këto çështje janë të karakterit lokal. Për ndryshe, unë mendoj se është një politike jo reale dhe bukur shumë infantile, dhe cila dhe të thëtë nuk je për rezultate. Ne duhet të mësohim që të punojmë me faktorin ndërkombëtar, jo më në nështru, nuk është në nështrim, por të i bashkërëndojmë situatat dhe të ecim për para. Qëto shtete, këto shtete të cilat miren me neve, janë shtete të cilat janë të interesuar që Kosova të jetë një shtet stabil, juridik dhe një shtet të cilë kusëndon ligji. Unë e konsideraj që ne duhet e mirë i vesh të bashkërëndojmë, mos me kërku, mos me mendu si në nështrim rezistenca, nëse me ndohë ndonë një rezistencë për mua shumë, dhe me thonë, veprim negativ. Nuk duhet bëjmë rezistencë në këtë kontest, sepse Kosova është duke ndërtuar, nuk mund të zhbehet Kosova. Ne duhet të bashkëpunojmë në njërë fleksibile, duke i bashkërënditur situatet dhe të jesim për para. Për ndryshe, në fund të fundit të gjitha këto marveshje, ne duhet të nënshkrujmë, a nënshkrujmë kje qeveria, qeveria tjetër nuk është shumë e rëndësi, e kemi pas rasën e manastirit që kemi diskutu bashkë me ty e këtu, që është nënshkru, duhet nënshkruat edhe kjo, edhe pas taj është problemi menagjimit. Problemi menagjimit në duhet të kemë vetë. Për ndryshe, mos del ajë entitet juridik ose person juridik mos del jashtë konturave të statutit i cili do të miratohet në gjykatën kushtetuese. Këtë du të diskutojmë vetëm pas pak, profesor, për ndalim të kjo.